Zonja Zake, më thoni ju lutem dy problematika që mundojnë sot banorët e qytetit të Korçës. Dy problematika, së pari do të konsideroja ngrohjen e qytetit, pasi Korça dihet që ka një dimër të gjatë të vështirë dhe është mjaft e kushtueshme procesin ngrohjes për gjithë familjet shqiptare, por edhe gjithë bizneset të cilat operojnë në zonën e Korçës, por një lajm i mirë vjen së fundmi. Jo më pak se para dy javës, Zëvendës Kryeministri Aballuku për më citojë dhe në nënshkrimin e një marrëveshje me Azerbajxhanin për gazifikimin e disa rajoneve dhe gazifikimi do të filloj nga qyteti Korçës dhe ky është një lajm shumë i mirë. Për... derisa të zbatohet, çfarë do bëhet? Ndërkohë, bashkia e Korçës ka filluar edhe procesin e termoizolimit të banesave e cila do të ulë ndjeshëm kostot e ngrohjes të qytetit. Dakor. Po pse nuk është bërë deri më tani? Çdo gjë do kohën e vetë. Pra, në bashkia e Korçës ka shumë vite në drejtim, kur në fillim është orientuar drejt rilindjes urbane, drejt investimeve në infrastrukturë, trashëgimi kulturore, investime publike, në zhvillimin e biznesit, në orientimin e iniciativave të reja, dhe tani ka erdhur momenti, por edhe për mungesë fondesh, patjetër, sepse është e pamundur që një bashki me buxhetet që ka, sidomos buxhetet lokale të bashkive, është e pamundur që të mbulojë gjithë këtë investim që është der... problematika e dytë, mendoj se është ndërtimi i rrjetit të kanalizimeve në lagjen e re informale të qytetit të Korçës, është diku mbi bira ish bira Korçën. Dhe atje, meqense ka qenë një zonë informale dhe ndërtimet janë bërë pa lejë, ka qenë e pa orientuar drejt kanalizimit, ndërkohë që bashkia e Korçës ka filluar të gjithë ndërtimin e rrjetit të kanaleve të kësaj zone, ndërsa përsa... është vënuar kjo ndërhyrje? Nuk besoj se është e vonuar, pasi e gjithë zona informale, fillimisht ishte nënshtruar procesit të legalizimit, dhe pas procesit të legalizimit është bërë, ka filluar procesi i ndërtimit të rrjetit të kanalizues dhe më pas dhe ndërtimit të veç kësaj që përmendëm.